Në vazhdim ftoj presidentin e Republikës së Shqipërisë, zotin Bajram Begaj. E nderuar presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani-Sadriu, E nderuar kryetare e Kuvendit, zonja Albulena Haxhiu, I nderuar kryeministër, zoti Kurti, Të nderuar drejtues të institucioneve kushtetuese, Të nderuar anëtarë të kabinetit qeveritar dhe deputetë, Të nderuar përfaqësues të Trupit diplomatik, Të nderuar përfaqësues të jetës politike, akademike, kulturore dhe fetare e mediatike, si dhe organizatave të dala nga lufta, veteranë dhe familje të dëshmorëve, E nderuar Familja Rugova, E nderuar Familja Jashari, I dashur Baca Rifat, Vëllezër e motra, Të nderuar miq ndërkombëtarë, të ftuar, pjesëmarrës sot në këtë ceremoni. Është kënaqësi për mua që të jem prezent në këtë solemnitet të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në emër të Republikës së Shqipërisë, ju uroj gëzuar Ditën e Pavarësisë! Çdo shqiptar kudo ndodhet, çdo familje shqiptare në Shqipëri a diasporë, sot ndihen pjesë e festës, e gëzimit, e urimit dhe krenarisë. Sot është një ditë e madhe. Sot, Kosova mbush 18 vjeç. Në jetën e një njeriu, kjo është mosha e pjekurisë, momenti kur ëndrrat e fëmijërisë marrin formën e përgjegjësisë. Në jetën e një shteti, ky përvjetor është dëshmia se Republika e Kosovës është një realitet i pakthyeshëm, një shtet sovran. Kosova ishte vendi ku liria vritej. Sot është vendi ku liria funksionon, ku liria frymëzon. Kosova e sotme është një shtet i ri në vite, por me rrënjë të thella sakrificash, kontributesh dhe meritash. Ajo ecën me hapa të sigurt drejt së ardhmes, pa harruar kurrë themelet mbi të cilat u ndërtua. Intelektualët dhe studentët, mendimtarët dhe luftëtarët u bashkuan rreth idealit dhe idesë së pavarësisë dhe luftuan me sukses për ideale të mëdha, për lirinë, për të drejtat e tyre, për identitetin kombëtar shqiptar dhe mbijetesën. Nga mençuria dhe vizioni paqësor e largpamës i presidentit Ibrahim Rugova, që i dha Kosovës miqtë, orientimin euroatlantik dhe besimin në vlera; nga Adem Demaçi, që me sakrificën e tij për liri e bashkim u shndërrua në ndërgjegje kombëtare; te pushka, trimëria dhe heroizmi i heroit tonë kombëtar, Adem Jashari, dhe lufta e drejtë çlirimtare e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, që i dha Kosovës lirinë, ky popull ka treguar se është qëndrestar dhe i pathyeshëm. Kosova ishte me fat që i pati, i rriti, i besoi dhe sot i mban ashtu siç e meritojnë, simbole frymëzuese të Republikës së Kosovës. Kosova është një histori e jetuar suksesi, një histori që bën krenar kombin tonë dhe të gjithë ata që luftuan dhe kontribuuan gjatë viteve e dekadave, por bën krenar gjithashtu edhe miqtë e partnerët tanë strategjikë, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bashkësinë perëndimore. Për herë të parë në histori, NATO përdori nenin e angazhimit, duke parandaluar katastrofën humanitare, spastrimin etnik, gjenocidin dhe dëbimin kolektiv të qytetarëve të Kosovës, duke mundësuar rikthimin, rikthimin në shtëpitë e tyre, rikthimin në tokën e tyre, rikthimin në shtetin e tyre, rikthimin në familjen e vlerave evropiane. Në këtë përvjetor, mendimi ynë shkon tek ata që nuk janë fizikisht mes nesh. Zemrat tona janë me dëshmorët e lirisë aty ku ata prehen. Por sot, mendimi ynë është edhe me ata që po përballen me një betejë të vështirë, të padrejtë dhe vendimtare në Hagë. Historia e Republikës së Kosovës nuk mund të kuptohet dhe as të shkruhet pa emrat e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit, Rexhep Selimit dhe bashkëluftëtarëve të tyre. Ata që dje udhëhoqën popullin drejt lirisë, sot po përballen padrejtësisht me akuza të montuara në Gjykatën Ndërkombëtare, duke na bërë të gjithëve të ndihemi të fyer, të paragjykuar dhe të akuzuar. Ata, Ushtria Çlirimtare e Kosovës dhe të gjithë të tjerët që morën armët për të kërkuar lirinë për atdheun e tyre, lirinë për familjet e tyre, për tokën e tyre, gjuhën e tyre, të drejtat e tyre, janë siç kanë qenë e do të jenë gjithmonë, kudo, kurdo e në çdo kohë, simbole të lirisë. Ata janë memorie shtetërore e kombëtare. E vërteta nuk mund të tjetërsohet dhe historia nuk mund të rishkruhet e as të ndryshohet, sepse liria ka emër, liria meriton respekt, liria meriton drejtësi, liria meriton mirënjohje. Republika e Shqipërisë është me UÇK-në, me komandantët dhe ushtarët e UÇK-së, me qytetarët e Kosovës, me dhimbjen dhe zemërimin e tyre. Shqipëria ka qëndruar pranë Kosovës, Shqipëria qëndron sot krah Kosovës dhe do të qëndrojë jetë e mot me Kosovën. Në këtë përvjetor, ne kujtojmë se Kosova nuk ishte e vetme në luftën e saj për liri. Mirënjohja jonë e përjetshme shkon për familjen e kombeve perëndimore, që u bënë jo vetëm aleatë, por edhe ndërgjegje morale. Mirënjohja jonë e përjetshme shkon për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe miqtë ndërkombëtarë që ndalën gjenocidin ndaj popullit të Kosovës. Sot, Kosova nuk është vetëm produkt i kësaj ndihme, por një nga mbrojtëset më të qëndrueshme të këtyre vlerave. Të nderuar miq, vëllezër e motra, Kosova e sotme na bën krenarë. Ajo ka konsoliduar institucionet demokratike, ka zhvilluar procese zgjedhore të qeta dhe gjithëpërfshirëse dhe ka dëshmuar pjekuri demokratike. Vullneti i qytetarëve, i shprehur qartë në zgjedhjet e fundit, tashmë ka marrë formë institucionale me konstituimin e Kuvendit dhe formimin e qeverisë së re. Sfida e tanishme është që ky mandat i besuar nga qytetarët të përkthehet në qeverisje të përgjegjshme, vendimmarrje të guximshme dhe përballimin me guxim dhe me mençuri të sfidave të dialogut dhe të integrimit evropian. Urime dhe suksese institucioneve të reja në përmbushjen e përgjegjësive shtetërore! Të nderuar të pranishëm, Bota është në ndryshim. Në pak vite po ndryshojnë dhjetëra vite politika, pakte, modele dhe projekte. Shqipëria dhe Kosova janë të orientuara drejt dhe pa ekuivok. Kjo nuk është zgjedhje jonë kalimtare. Kjo nuk është zgjedhje e rastësishme. Është zgjedhja jonë strategjike, afatgjatë dhe pjesë e identitetit tonë kombëtar. Marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Kosovës është organike, vëllazërore dhe e shenjtë. Ne jemi një komb që rreh në dy shtete. Shqipëria është shtëpia juaj, ashtu si Kosova është shpirti ynë. Bashkëpunimi ynë në çdo fushë nuk është zgjedhje politike dhe as interes i përkohshëm, është detyrimi ynë ndaj brezave. Shqipëria dhe Kosova krah për krah ecin sot në të njëjtën busull drejt një hapësire ku vlerat e lirisë, demokracisë dhe paqes janë të pacenueshme. Ky 18-vjetor na rikujton se, ashtu siç ishim bashkë në ditët e vështira të mbijetesës, do të jemi bashkë edhe në tryezat e Brukselit për të dëshmuar se shpirti i shqiptarit ka qenë dhe do të mbetet gjithmonë e përjetësisht euroatlantik. Shqiptarët në rajon, si në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni të Veriut, Mal të Zi dhe Serbi, kanë qenë dhe mbeten një faktor i rëndësishëm emancipues, integrues dhe evropianizues, si dhe kontribuues për paqen, sigurinë, stabilitetin dhe begatinë në rajonin tonë, por edhe më gjerë. Nuk mund të ketë Evropë të plotë pa një Kosovë të barabartë mes të barabartëve. Shqipëria do të vazhdojë të jetë një zë i Kosovës në çdo tryezë ndërkombëtare, derisa flamuri i saj të valëvitet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në NATO. Republika e Kosovës e meriton statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian dhe heqjen e çdo mase kufizuese. Një Kosovë e integruar dhe një faktor shqiptar i fuqizuar. janë garanci për stabilitet, demokraci dhe fqinjësi të mirë. Pas 18 vjetësh, Kosova nuk është më një projekt shprese. Është një shtet real, me sfida reale dhe me potencial të jashtëzakonshëm. Kosova sot është më e fortë sesa dje dhe më e përgatitur për sfidat e së nesërmes. Sfidat mbeten, por edhe vendosmëria jonë për t'i përballuar ato është e palëkundur. E ardhmja e Republikës së Kosovës është evropiane, demokratike dhe e lidhur ngushtë me Republikën e Shqipërisë. Të dashur vëllezër e motra, Me këto mesazhe vëllazërore unë dëshiroj të konfirmoj edhe një herë se është e përbashkët për çdo kryetar shteti të Shqipërisë, qeveri apo parti politike, institucion apo qytetar shqiptar, urimi që Kosova të ketë progres, të ketë progres demokratik e mirëqenie për qytetarët e saj, të ketë sukses dhe zhvillim, të forcojë paqen, të avancojë dialogun politik dhe të mbetet jo vetëm shteti me moshën më të re të popullsisë, por edhe shteti që ndërton një të ardhme evropiane për rininë, me rininë dhe në pritshmëritë e të rinjve. Gëzojeni këtë liri të fituar me gjak dhe të mbajtur me mund dhe sakrifica! Lavdi dëshmorëve të kombit! Lavdi përjetë pavarësia! Bekuar qoftë Republika e Kosovës! Rroftë kombi shqiptar! Rrofshin miqtë e shqiptarëve!